Në kalatat e portit të Durrësit, sot po përpunohen tre anije me 5.300 tonë malla të ndryshëm dhe 166 kontenjerë gjithsej. Burime nga dispeçeria portuale bëjnë me dije se që nga orët e para të ditës së hënë në portin më të madh të vendit është ankoruar dhe ka nisur të shkarkohet edhe anija Deniz Konak me afro 3.200 tonë grur, dërsa vazhdon shkarkimi i anijeve Frostina me 2.500 tonë çimento dhe Vega Epsilon me 166 kontenjerë. Në radën portuale pret e ankoruar për disa ditësh anija Maestro Eagle, e cila pritet të shkarkojë afro 11.000 tonë qymyr në kalatën 11, si dhe pritet anija Roger me 2.100 tonë profile Çeriku. Gjithashtu nga të njëjtat burime, mësohet se gjatë javës së kaluar janë përpunuar 3 anije të specializuara me 730 kontenjerë gjithsej, si dhe 5 anije të tjera me një vëllim të përgjithshëm prej mbi 15.400 tonë grur, lamarin, krip, ure dhe plaka zdrukthi. Gjatë periudhës janar-mars të këtij viti në kalatat e portit të Durrësit janë përpunuar 111 anije dhe 235 tragete me afro 864.000 tonë mallra gjithsej, ose 12% më shumë se sa për të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Vëllimet e eksporteve dhe importeve të kësaj periudhe nëpërmjet portit më të madh të vendit kanë një diferencë shumë të vogël, prej 26.000 tonë mallra.